Procesi I numërimit të popullsisë dhe banesave është shtyrë me 2 javë dhe pritet të përmbyllet me 15 nëntor 2023. Në një konferencë për mediat, drejtoresha e instatit Elsa Dhuli theksoi se afati është zgjatur për shkak se 3% e territorit të vendit nuk është arritur që të numërohet. Zonat më problematike janë ato të prekura nga tërmeti si Tirana, Durrësi, Kurbini, Kruja e të tjera. Pavarësisht pjesëmarrjes së lartë të qytetarëve në këtë aktivitet, rreth 3% e zonave në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë ende nuk janë numëruar. Për këtë arsye, në disa zona të bashkive të vendit, mbledhja informacionit në kuadër të censit do të vazhdojë deri në datën 15 nëntor 2023. Shkaqet e këtij vendimi lidhen me rikontaktimin më shumë se 3 herë në banesat pa kontakt, refuzimet apo në distancat e largëta, si dhe me ndërtimet e reja apo edhe ato të ndërtuara në zonat e prekura nga tërmeti, të cilat janë identifikuar gjatë punës në teren të stafit të instat. Ky proces vazhdimësie nënkupton mbulim të plot të territorit nga ky aktivitet dhe për të shmangur penalitetet në rastet e refuzimeve apo informacioneve të reme, juftojmë të bëheni pjesë e këtij procesi deri në përfundim. Si pas kreut të instat, zgjatja e afatit nuk sjell kosto të shtuara për këtë proces, i cili ka filluar më 18 shtator.